Për disa ditë do të dihet nëse ekziston ambient për arritje të marrëveshjes me opozitën për 2/3 e shumicës që është e nevojshme të votohen ndryshimet kushtetuese në kuvend, të cilat dalin nga marrëveshja për emrin me Greqinë. Këtë e tha sot kryeministri Zoran Zaev në deklaratën pas orës solemne gjatë regjistrimit të studentëve në Fakultetin për Shkencë Informatike dhe Inxhinieri Kompjuterike. Zaev ka theksuar se sot është ditë për sublimimin e të gjitha analizave dhe planeve, dhe ka shtuar se prej nesër do të fillojnë bisedime. Sipas tij, ekziston kapacitet për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme që janë opsioni i fundit, nëse nuk arrihet marrëveshje. Kuptohet që ka kapacitet për zgjedhje. Ligji dhe kushtetuta i parashohin hapat e ardhshëm, por shpresoj se do të arrijmë sukses të dakordohemi. Proceset nuk mund të ngrihen dhe të qëndrojnë në vend. Punët patjetër të lëvizin përpara, ka thënë kryeministri. Nëse nuk arrihet marrëveshje dhe shkohet në zgjedhje të parakoshme, sipas tij, zgjedhjet do të ndodhin shpejt. Ekziston mundësia ato të organizohen deri në fund të nëntorit, përcaktimin kohor që e përmendi edhe dje. Ai ka përmendur se në tërë atë proces patjetër të mendohet në afatet, për shembull në zgjedhjet e Parlamentit Evropian, të cilat do të mbahen në muajin maj të vitit të ardhshëm, kur do të merr pjesë edhe Greqia. Ka thënë se tani për tani nuk ka përkrahjen nga deputet konkret të VMRO të pomënes për ndryshimet kushtetuese, dhe se këtyre ditëve do të dihet përmes bisedimeve me opozitën se si është ambienti në atë drejtim. Ndryshe, Zaev ka thënë se në situatën momentale është reale të gjithë të tregojnë pjekuri politike marë parasysh atë se askush nuk ofroj alternativë për në NATO dhe Bashkimin Evropian, as edhe marveshje më të mirë se kjo që është arritur me Greqinë.